Послушайте. Ваш дом, или диса шамбы, чем он имеет до тебя? Лет сай. Куптимит, или матмир, эквационеры, мет не паднюва. По, кем ничем эмилует, аж базовым, штат x, минус нестанонт, минус 2x минус L. Чувствам L на видеоцветия, дюйм на кануле, регулошт, че эпанюхана мечен нонне майт. Эле ке мунси, да, таш позуме, че кит что панюхана мичит нонне майт, эле от нюхана мичит нонне майт. По кани хэв, ну кя блин кепу, псе ну кя блин, sepse kur për shembull kur 7x e çet në anën tjetër bëhet minus 7x. Tani këtë minus 7x për me bu pozitiv do të me shumëzu me minus 1, minus 1, minus me bu plus. Kështu që ti mujmë operacionet mi vazhdu edhe me një onë në anën e djathë me lënë x. Për shembull, qka është, qka kemë përbashdu? 7x edhe 2x plus mund edhe minus 29 edhe minus 10 mund mbledh. Këtu janë minus 29, minus 10 janë operacioni mbledhjes së dy numrave me shenjë të njëjtë. Pra su, su kur mund paskon pozitiv plus 29 plus 10. Tash, shenojmë 111 është barazë. 7 zakonisht shenohet që në bëdojmë 7x me 2x. Ose pirenojmë, ma mirë. Do më thonë, e kemë 7x, që ta përqesëm për pare, kemë minus 2x, pëllojmë minus 29, minus 10. 111 është barazime. 7x minus 2x është 5x. Minus 29, minus 10. Kjo është operacion i mbledhjes. Mbledhje e dy numrave me parashenjë të njëjtë. Kur jetë minus 29, jetë u shkuhallu minus më drejtim të minusit, do më honë, ti ta shpi minus 29, në minus 10, bëhet minus 39. Do më honë, minus 29, minus 10, është minus 39. Kjo është mbledhje e numrave me parashenjë të njëjtë. Tashtë, qka është e panjohur? E panjohur është 5x. Qka ka 5x? E ka minus 39. Për me mujtë me jetë që 39, me qita është katë njohur, se do kënishtë të panjohurat lihen me njohur, njohurat me nëllën tjetër. Tash, që kjo është e njohur e qesë e nëllën tjetër? I thëmë plus 39. Pra, 111 plus 39 është e barabarme 5x minus 39 plus 39. Kur dojmë i mbledhë dy numrat, kur dojmë i mbledhë dy numrat, ta numrat decimal, 111, do më honë një tre nisha, po nuk e kanë mbledhën e njëtë, nuk është si qëkënish, si qëkënish, si qëkënish. Kjo është nish, kjo është let, kjo është një qenë. Pra, kur dojmë i mbledhë, këto për ata që janë pak me, do më honë i qesëm një, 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 tash 39, nuk shkruhët i ku të kishë qefti me bo 39, edhe tash me mbledhë 1, 0, 4, 5. A? Se do është, do mërën, e ke bo gabim. Pse ke bo gabim? Se 39 nuk shenuhët kështu. A bujnë gabime në zonë të atë studenta, sa dush, sa dush. Do më honë, shenuhët 39. Pra, njëshet me njëshe, dhjetëshet me dhjetëshe, qinqet me qinqet. Që se nuk ka njëshet, kjo nuk shenohet kurgja. Nënd plus një, është dhjetë, zero. Dhjetë, apeli në dhjetë. Dhe më në tash e kemë një dhjetëshe. Që kjo dhjetëshe, më nuk e ka venin të njëshet. Por shkën të dhjetëshe, ku shkën? Dhe më e shkën plus një nalë.
3 pluss 1 është 4. Tash, 4 plus 1 që e kem men për këtëraj mbledhës farë, njëshërë, edhe bëhët 5. Nuk je ma. Kjo njëshë, njëshë s'ka tjetër, njëshë është 150. Kjo të mëllë, për e më mujtë mjaftë s'ka rusë e kanë herë i gabojnë, 111 plus 39 është 150, është e barabartë me 5x. Që është tashtë? 5x, 5 herë x, e pjastuj me 5, do më hodhe kemë 150 me pjastu me 5, është e barabartë me 5x me pjastu me 5. 5 që me 5 bërë, kjo kemë x-in, dhe tashtë kemë 150 që me pjastu me 5, 150 që me pjastu me 5, është 30, x është barazime, 35 që me 5, 3, 0, 30. Që tashtë, e kemë zhjetë që 30 që është barazime x, pra vjen ligji indrimit venet, 30 që barazime x, pra i andra venet, i thu, x-i është barazime 30. Tashtë, gjithë herë, këtu nuk përbëm këtë problem, po të më honë, gjithë herë, kur ta zgjesë një ekvacion, ti këtë ekvacion, qëtë zvlerë të x-it do të me provu me zanën cu këtu, edhe me provu, apo plëcuhët, që këtë fanë, apo vlenë që ona e majtë është e barabartë me onën e djathë. Në shofë se ona e majtë është e barabartë me onën e djathë, atëherë, do më honë, e ke zgjedhë mirë. Në shofë se eventualisht nuk e ke zgjedhë, nuk është ona e majtë barabartë me djathë, i provën hapat. Pse është mirë gjithëherë, se nuk do me thonë gjithëherë në zonëci, kur ti bënë të tyra në shpejtë, ose kur ti bënë testet në shkullë, ose provimet, që ti kemi bënë gjithëherë dhe tyra të pagabime. Edhe me mira e matematikës është, ju kur nuk a bënë, po kur i e në gjendje, ti vetë vetën me përmisu ku ke gabu. Tash, në qofë se nuk e nga kishtë dalë që kërë rezultat, i këshumë këshurë hapat. E këna bo që të hapi që tujtë të mirë, po mirë. Piktujt këto, piktujt këto, piktujt këto, tash dikur ka pas mundësi, në që se nuk të ndërë, dikur në këna bo një farë gabimi, e tash në bas, kur bën shumë hapa, ti ki mundësi me korrigju vetë. Po të në që se të këshumë thonë, pi që saj, dull që kjo, atër nuk ki mundësi me testu, me kontrolu vetë. Këto e do këshiva të përgjësme, që nuk ka bëjë, vetë me këtë lanë, po mund me në lanë tira, pëzume fizikë, kimije, këta që jenë të fakulteteve, lëmë dhe tjera shkencave. Po vazhdojmë edhe një detyrë si shpejtë e shpejtë e bojmë qëto, edhe let plus 2000 po dhe paska bo x është barazime 2010. Mirë është që në zonësi mi mësu hapat sigurët. Edhe mos më frigu se shka të vjenë. Ti do më honë mjetët e punë, që më honë këta me tiki, qëka është a regullë? Të regullë asë ndryshojë, mujmë me ndru numrat x-at y, po regullë asë ndryshojë, qëka është regullë e jote, qëka përmenz një dhe procedurën? Qëtë me hëndë, të pa njërat i lenë me njën, njërat me njën. Ku është x-i? Ku është? është të qëke shpreje. Pra, njëherë këta nuk e prekëm. Qëtë vëjtë që e qesë omanën e tjetër, i thëjmë minus 10. 10 minus 10, 0. Pra, jetë vetëm që këshpreje, kemë 2000x. 2000 pjesu me e këmë falë. Se me pas thonë 2000x, kërë ishkë në nënkuptu që është shumë zemë. Ta është e kemë 2010 minus 10. Që ta është 2010 minus 10. Që është thamë edhe pak maherë. Ta është nuk është kjo 10 që ku du është i me tja qitë pëzëm e këto 10,
Minus dhe tash 5 bëjitëm qështu. 10-ja e ka vlerën e vetë. Ku është 10-ja? Do më honë. 0, 10. Minus 0, 1 minus 1, 0, 0, 2. Pra është 2000. Për shkëm hapa sa.